ndihet i pasigurt. Jana, të të bëj një pyetje? Po. Nuk mendon që raporti me një partnere, unë asnjëherë nuk kam gënjyer dhe jam shumë i drejtë për drejtë. Nuk mendon se një vajzë mua do më ndihmonte shumë rekuperimin ose ridimensionimin e jetës time? Përderisa po e bën si pyetje, kuptoj që ti ke nevojë të kesh një person afër. Nuk thash kam nevojë. Thash, kjo ndoshta do më ndihmoj, po të bëj pyetje. Unë nuk mund të jap përgjigje për nevojën tënde. Dua thjesht ta zbuloj atë, e zbulojmë bashkë. Pra, nëse ti e ke të nevojshme, nëse ti mundesh të përgjigjesh pyetjes që unë po të bëj, pra e ndjen të nevojshme të jetë dikush afër teje që, siç e the, të jetë e sinqert, mos ketë asnjë gjë tjetër, por ta ketë pikë të rëndësishme transparencën me ty. Pra, të jetë e drejtë me atë që ti kërkon të ndërtosh me të. Nëse kjo nevojë brenda teje ndihet, atëherë edhe përgjigjja ime do jetë po. Normali që ndihet.